Raporti lindjeve midis vajzave dhe djemve është në favor të këtyre të fundit, konkretisht 100 me 116. Atributi kryesor për këtë është aborti selektiv, edhe pse tingëllon tashmë si një term i vjetëruar, gjithmonë më tepër shifrat janë rritja. Në shumicën e rasteve, ky vendim merret i imponuar nga bashkëshorti ose nga farefisi. Drejtoresha e maternitetit Koço Glozheni, Rubena Mojsiu, e shpjegon në këtë mënyrë konkluzionin e rritjes së raportit të lindshmërisë së djemve. Që ndërpriten disa shtazani vetëm se janë vajza. Fenomeni, pavarësisht se nuk është i dukshëm në sipërfaqe, nëm të ekziston. Po t'i pyetni në formë anonime, të themi gratë e një fshati, keni për të dëgjuar nga shumë prej tyre që mund të kenë ndërprerë shtatzani vetëm pse kanë qenë vajza, dhe kam frikë se shpeshherë nuk është nëna ajo që e merr vendimin, por mund të jetë bashkëshorti, pra babai i fëmijës, për mos tënë më keq akoma vjera, apo kunata, apo janë ca lidhje familjare të cilat në Shqipëri vazhdojnë të jenë akoma të forta. Aborti selektiv bëhet në një moshë më të madhe se ai zakonshëm, kur fetusi e ka kaluar muajin e tretë, dhe kjo sipas ginekologës Mojsiu ka rrezikshmëri të lartë për nënat. Ky abort i kryer në këtë moshë të shtyrë të shtatzanis, natyrisht që rreziqet i ka më të mëdha duke filluar që nga hemoragjia e madhe pas lindjes. Por në anë tjetër, kjo grua është e detyruar për pos faktit që e kanë detyruar familjarët, por është e detyruar që ta nxjerrë të shtatzani, të përdori disa mënyra të tjera jo legale, sepse aborti në këtë moshë nuk është i ligjshëm. Pra ajo nuk mund të vinë në spital, thotë që unë dua ta ai se e kam vajzë. Jo, se s'ia bën njerëj dhe nuk po llogarisë faktin që mund të ngeli edhe sterile për më pas. Duam ta heqim. Sepse kemi vajzë, duam djalë, sepse mund ndryshe nuk më pranojnë më në shtëpi dhe më thonë që jam e pa aftë për të bërë djalë. Gjendja psikologjike asaj nëne ishte terribël, më thonë, zasë, tash ushtri për tokë duke qarë, sepse veri thoshte, jo, nuk je aftë, duhet të bërë djalë, neve kemi zakon të bëjmë vetëm djemë, unë kam 4 djemë, nuk kam vajza. Si pas raportit të Komitetit Europian, vendi ynë në Shqipari në Balkan për raportin për zgjedhës të foshnjave kur ato janë femra. Në qovë se je në gjëndje të konceptosh një fmi, është lumturi që je në gjëndje të konceptosh, sepse ka shumë njërës të tjerë të cilët mund përpijen të rjetën e vetë dhe nuk arin të konceptojnë dot as edhe një të vetëm pa marësisht gjinisë.